Derisa Kryeministri Zoran Zaev në orë bashkë me liderët e rajonit po zhvillon takimin e quajtur Shengeni Ballkanit, shefi opozitës Hirstjan Mickovski doli në një konferencë për media, nga e cila theksoi se Maqedonia nuk ka alternativë tjetër posa ndarësim të plotfuqishëm në NATO dhe BE. Duke u referuar takimit në Ohër, Mickovski tha se nuk është në dieni për çka bisedohet atje. Për ne nuk ka alternativë tjetër përveç asaj që flasim çdo ditë antarësim të vendit në Bashkimin Evropian. Edhe më herët e kemi thënë dhe po e përsërisim edhe një herë të njëjtin qëndrim se çdo mundësi të cilën Maqedonia mund ta shfrytëzoj për ta përmirësuar standardin e jetesës së qytetarëve duhet shfrytëzuar. Unë nuk kam informata cilat janë vendimet për çka bisedohet, çka në shkruan zoti Zaev, edhe pse duhet ta pranoj se në takimin e liderëve tek presidenti Pendarovski kërkova shpjegim dhe përgjigje mora vetëm dy fjali. Mickovski, duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, tha se në listën e tyre zgjedhore nuk do ketë vend për njerëz të cilët janë gjykuar për krime. Nuk kemi filluar të matim rejtingjet e njerëzve, por sipas të gjitha gjasave nuk do të ketë. Nuk do të ketë personat që tashmë janë gjykuar. Lideri opozitar ka kritikuar qeverinë për dështim të investitorëve në vend, si dhe dështim të premtimeve në infrastrukturë, si në rrugën Kumanov-Krivopallank, Rosoman Prilepsi dhe rrugën Shkublac.